Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i Republikës së Kosovës. Zgjedhjet për kryetar komune dhe kuvendin komunal në komunën e Parteshit me 20 qershor 2010. Të gjithë votuesit jashtë Kosovës të regjistruar suksesshëm, flet votimet mund të shkarkojnë nga vefaqja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Flet votimi për zgjedhjet për kryetar komune. Flet votimi verë. Kur votohet për kandidatin për kryetar të komunës, votuesi voton vetëm për një kandidat nga lista atyre që gjenden në flet votim. Emrat e kandidatve për kryetar të komunës dhe të subjekteve politike gjenden në vetë flet votimin. Flet votimet për zgjedhjet e kuvendit komunal. Flet votimi i kaltër. Kur votohet për kuvendin komunal, votuesi do të votoj vetëm për një subjekt politik në rubriken e majtë të flet votimit. Më pas, do të shikoj në list kandidatin për kuvendin e komunës përkatëse, pas taj do të përcaktohet për zgjedhjen e një kandidatit të propozuar nga i subjekt politik, dhe do të shënoj numrin e kandidatit të ti të saj të preferuar në katrorin që gjenden në anën e djathtë të flet votimit. Në zasin e fshetësis, vendosni vetëm flet votimet dhe mbyllini. Kjo do të mbaj votën tuaj sekrete. Vendosni fotokopjen e një dokumenti identifikues valid, ose një shënim që përfshin të dhëna tuaja personale që përmban emrin, mbiemrin, emrin e babait dhe datën e lindjes. Deftesën e regjistrimit dhe zarfin e fshetësis të plotësuar vendosni në zarfin e kthimit me adresë të shtypur të KQZ-s. Se cili person duhet të tërgoj zarfin kthyës të ti, të saj, duke i përfshir artikujt me lartë. Vëni vula postare të mjaftueshme dhe dërgojeni me post tek ne.